Ditën e shtunë të kësaj fundjave, u luajtën ndeshjet e javës së katërt në kategorinë e dytë në futboll. Sipas kalendarit, Futboll Klub Elbasani luajti në Pulqinës dhe Sopoti i Librazhit në Malish me ekipin e Devollit. Gramshi priti në fushën e tij ekipi Shënkoll. Në përfutim të ndeshjes, fitoria u buzëqeshi Gramshoteve, falë një loje shumë të bukur dhe me karakter sulmues. Ekipi Gramshot e fitoi ndeshjen me rezultatin e pasur 2-0 me nga një gol të shënuar në dy pjesët e lojës. Pas kësaj fitoreje, Gramshi është vetë në vendin e tretë të grupit A. Duhet thënë se ky ekip u bë një paraqitje të mirë gjatë këtij sezoni. Humbja ndeshjes javën e kaluar bërë që në ndeshje me Shënkollin, ekipi Gramshot të eliminonte të gjitha problemet që pati ekipi në ndërtimin e trajnerit Tiranës, Luan Metani. Gramshi sonon këtë vit dalin në kategorinë e parë, edhe pse ndeshjen e këtë kampionat janë të vështira, përsëri premtimi i bashkisë së qytetit si donator i këtij ekipi do të jetë jo vetëm stimulimi në paga për futbollistët, por edhe krijimi i kushteve tepër të favorshme për stërvitje.